Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të mësojmë njësinë mësimore, porosit. Kjo njësi mësimore gjendet në librin e gjuhës shqipe, Gjuha shqipe 2A, në faqe 51. Fillimisht do të shikojmë fotografinë. Çfarë po shihni? Këtu, pra po shohim një vajzë të vogël dhe nënën e saj. Ajo quhet Denisa. Është duke shkuar në shkollë. Për të, është dita e parë e shkollës. Nëna e saj do ta përcjellë atë deri tek stacioni autobusit. Në stacion do të vijë autobusi dhe do ta marrë Denisën për ta dërguar në shkollë. Deri sa ato po bisedonin, para tyre u shfaq autobusi i verdh. A e dini se ku shkonte autobusi? Autobusi pra i dërgonte fëmijët në shkollë. Para se të hipte në autobus, nana e Denisës e porositi Denisën që ajo të jetë kujdesshme duke hipur në autobus. Të ullet në një vend të zbrazët dhe të mos bëj zhurmë. Denisa, me gëzim, filloi të hipte në autobus duke e përshëndetur gjagjin. Denisa e përshëndeti nënën e saj dhe ullë në vendin e zbrazët ku ishte afër dritares. Ajo kishte dëshirë që të vëzhgonte çdo gjë derisa të shkonte në shkollë. Para saj u shfaqen edhe shumë fëmijë të tjerë, të cilët po ashtu hipën në autobus për të shkuar në shkollë. Denisa e lumtur hipi pra në autobus. Nana e porositi që ajo të jetë kujdesshme në autobus dhe në shkollë. Por a i mbante ajo gjitha ato porosit e nënës? Çka mendoni? Ajo, gjithmonë pra imbante mend porosit e nënës së saj. Çka është porosia? E dini ju? Porosia, pra është kërkesë që dikush i bën një tjetri për të blerë ose për të kryer një punë. Por porosia është edhe punë e veçantë që i ngarkohet dikujt nga një tjetër. Apo, porosia është një këshill që i jepet dikujt për diçka. Në rastin që i kishim më herët, nana i dha këshill Denisës që ajo të jetë e sjellshme, të mësoj shumë dhe të jetë e kujdesshme. Tani, do të shikojmë edhe një ngjarje tjetër me Tuanën. Tuana është një vajzë e vogël e cila i donte shumë librat dhe lodrat. Ajo shpesh merrë dhurata të ndryshme, por më së shumti i pëlqejnë librat. Në muajin tetor, Tuana e kishte ditëlindjen. Ajo po i bënte 5 vjetë. Babai dhe nëna i solën disa dhurata. Çfarë dhurata është morja e nga prindrit? Pra, babai i solën një libër, kurse nëna disa lodra. Babai, derisa po ja jepte librin, që ja kishte blerë si dhuratë për ditëlindje, e porositi Tuanën që ta lexonte dhe ta ruante atë, sepse ishte libër shumë i mirë. Ishte libër me kafsh, që asaj i pëlqente shumë. Kurse nëna po ja jepte lodrat dhe po ashtu e porositi që t'i ruante ato dhe të mos i prishte. Ajo filloi me një herë që ta lexonte librin. Çka mendoni? A i pëlqeu libri Tuanës?
Po pra, libri i pëlqeu shumë Tuanës dhe ajo e lexoi më një herë po a ditë. Të nesërmen, kur ajo shkoi në shkollë, u atregoi librin shoqeve dhe shokëve të klasës. Ajo filloi të tregoi për kafshë të ndryshme, ku jetojnë ato, çfarë bëjnë, si rriten e kështu me radhë. Të gjithë shoqet dhe shokët e klasës ishin kureshtar që ta lexonin atë libër. E sidomos ishte kureshtare Lina, shoqja e saj e bankës. Lina ja kërkoi më një herë librin që ta lexonte. Tuana ja dha librin, por e porositi atë që ta ruante. Lina e mori librin në shtëpi. E lexoi. Por kur erdhi të nesërmen në shkollë, ajo po e kërkon të librin që t'ja jepte Tuanës. Librin nuk e gjente dot në qantë. Tuana filloi të mërzitej. Lina kërkoi në çdo cep të qantës librin, por nuk e gjeti. Çka mendoni? Çfarë bëri Lina pastaj? Linës i ra ndërmend që librin mund ta ketë haruar në shtëpi. Ajo vrapoi tek shtëpia e saj. Shkoi atje dhe e mori librin. Erdhi dhe ja solli Tuanës. Tuana ishte shumë e lumtur që përsëri e mori librin e saj. Ju tani, nxënës të dashur, duhet ta merrni librin e gjuhës shqipe 2A dhe ta hapni në faqe 51. Këtu gjendet një sjellmësimore porositë. Sjellja e zbukuron njeriu. Çka mendoni për këtë thënie? Nëse keni sjellje të mirë, a e zbukuron njeriu kjo sjellje? Po pra, prindrit ju japin porosi fëmijëve për veprime dhe sjellje që duhet ose nuk duhet të bëjnë. Po ju, a merrni porosi të tilla nga prindrit? A i mbani ato porosi? A i mbani mend? Çfarë porosish keni marrur nga prindrit? Ju me siguri keni marrë porosi të ndryshme. Por, më së shumti keni marrë porosi se si duhet të silleni në shkollë. Në shkollë duhet, çka duhet të bëjmë? Çfarë sjellje duhet të bëjmë në shkollë? Në shkollë, pra duhet ta dëgjosh mësuesen. Tjetër, çka duhet të bësh në shkollë? Në shkollë duhet të mësosh shumë. Dhe tek rreshti i tretë, ti duhet ta shkruash vetë një porosi që të kanë dhënë prindrit se çfarë duhet të bësh në shkollë. Vazhdojmë me ushtrimin e dytë. Në shkollë nuk duhet. Çka s'duhet të bëjmë në shkollë? Në shkollë nuk duhet të bëjmë sjellje të këqija apo sjellje të pahishme. Në shkollë nuk duhet të dëmtojmë gjërat si bankën, karigen, tabelën e të tjerë. Dhe në fond, në rreshtin e fundit, duhet ta plotësoni në mënyrë të pavarur se çka nuk duhet të bëjmë në shkollë. Po jashtë shkollës nuk duhet, çka nuk duhet të bëjmë jashtë shkollës? Nuk duhet ta përqeshim shokun apo shoqen. Dy rreshtat e tjerë me porosi, të cilat nuk duhet i bëni jashtë shkollës, i shkruani në mënyrë të pavarur. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësin mësimore nga lënda e gjuhës shqipe. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!